Unë vij simas pjesës tënde. Dakord? Mhm. Kurse ti vjen simas pjesës tënde. Dhe unë vij nga mrapa. Po në një moment do të them ha. Ec. Kuptove? E kuptoj, e kuptoj. Hmm. Dhe të gjithë tashi që po bëjnë ata atje, hmm. është strategji që shpëtoj Eugeni. Po. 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 Le ta shpëtoj. Po të tre bëjnë. Le ta bëjnë më 5, të 10, të, të, të 40, të 40 le ta bëjnë. Po s'ka rëndësi më, e di unë atë pjesë. Qoftë se është përfshime edhe ajo, le të marrë riskun në nominim nesër. Qoftë se përfshihet, se e shef, e shef publiku, është e përfshime apo jo. Se dhe, ata kanë ndonjë bashkë, po unë nuk e kam idenë kësaj pjese, domethënë nuk mund të flas për këtë pjesë. Në qoftë se, në qoftë se këta po bëjnë gjithë intrigën, dhe unë kam bërë intrigë, simas mm, atyre, mm. dakord? Po. Që të shpëtoj veten, Kuptoj. Publiku e ka pa. Po. Qoftë se kam bërë gjithë këtë intrigën kaq të madhe, siç thonë ata, për të shpëtuar Selin, publiku e ka pa. Mm. Po këtë intrigën e madhe, kështu, unë s'e kam për të shpëtuar Eugjenin. Shpëtoj Eugjenin, Eugeni më futi në lojë. Eugeni futi mu. Eugeni futi mu në nominim. Dhe Eugeni ka për dalë. Sepse publiku e ka pa, se kush më futi në, në, në nominim. Se po priste konfliktin fizik, që të mbite nga mrapa, e, si si mbrapa, e, si si mbrapa. S'di çfarë them, unë edhe në përgjigje që Selin dha dje, unë tha kuptoj me sy me Lore, Mirin, hmm. Juxhin dhe Anxhelën më duket se tha. Kështu që s'di çfarë them. Jo, Selin do kuptoj, do kuptoj se sa e bukur është jeta këtu në këtë lojë, kur të dali Juxhini. Se ai është manipuluesi i gjithë situatave, që ajo edhe ndihet. Po ti nuk e shikon fare si lojtare Selin për shembull? Kot me të pyet. Ajo gjithë ditën me Juxhinin. Po jo, më kot me të pyet, ti nuk nuk e shikon, nuk e konsideron lojtare po, po. fare, nuk e konsideron që edhe ajo mund mund të manipulojë situata për shembull? Pikëpyetje? Është publik apo jo? Jo ti. Jo, unë s'e kam pa. Çfarë shikon ti? Jo, s'e kam pa. Unë nuk e di fare, se unë nuk jam brenda as rrjedhës çfarë ka ndodhur te lavanderia, as çfarë flet ajo, se ajo rri non stop me Juxhin. Po ta po ta jap përgjigjen. Se pra. duket sikur është lojtare shumë e dobët dhe të gjitha këto skemat i bën vetëm Juxhini. Me këtë që po thua ti. Jo, mos ka lidhje, ajo pret. Ah, okay. Ka shku, ore, ka shku njerëzit të rrëfehen te. E kuptoj. S'e di. Nëse ç'rëndësi ka. Boftë mirë. Unë nuk jam brënd, në brëndësi të gjësë, kështu që kësaj radhe.